Flamur i kuqezi, foto nga Kongresi i Fotografisë 2022. Mirni pjesë. Kryeministri Edi Rama ka publikuar 10 të tjera fotografi nga Kongresi i vitit të ri 2022. Rama i ftoi të gjithë ata që bëhen pjesë e këtij konkursi me një fotografi, një video kërkesë në shërbim komunitetit. Rama publikoi edhe linkun ku mund votohet për fotografinë më të mirë. Shmime do të jepen për fotografinë e vitit, video kërkesën në shërbim të komunitetit dhe urimin e veçantë për 2022-shin. Aplikimet duhet të bëhen tek portali Shqipëria që duan.al në rubrikën Konkursi 2022. Shmime do shpëndajnë në një aktivitet posaçëm me 100 miq të ftuar nga pjesëmarrësit në konkursin e vitit të ri 2022.